adresës gjatë javës pritet të publikojë emrat e ekspertëve që do të jenë pjesë e grupit të punës për ndryshimet kushtetuese. Javën e kaluar u publikuan emrat e përfaqësuesve të partive politike dhe institucioneve. Opozita ka refuzuar pjesëmarrjen në këtë proces. Procesi të vetingut nuk do t'i hyjë pa mbështetje të ndërkombëtarëve, tha në klan debat ministri i drejtësisë Krenar Lloga. Do të insistojë që përveç gjyqësorit dhe prokurorisë, vetingu i vërtet të ndos në politik. Pa një votim formal dhe pas një kundërshtim, Parlamenti Europian miratoi të martën vendimin për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës. Nga janari viti 2024, qytetarët e Kosovës do të kenë mundësi të udhëtojnë pa viza në vendet e zonës Schengen. Presidenti rus Vladimir Putin për herë të parë që nga nisja agresionit rus ka vizituar forcat e sigurisë në pjesë të Ukrainës që Rusia thot se i ka aneksuar vitin e kaluar. Përshëndetje të nderuar televizionistë, jeni me edicionin e lajmeve në Klan Maqedoni. Ministri i Drejtësisë gjatë javës pritet të publikojë emrat e ekspertëve që do të jenë pjesë e grupit të punës për ndryshimet kushtetuese. Javën e kaluar u publikuan emrat e përfaqësuesve të partive politike dhe institucioneve. Opozita ka refuzuar pjesëmarrjen në këtë proces. Ministri i Drejtësisë Krenar Lloga në Klan Debat nuk bëri publike emrat e ekspertëve që do të jenë pjesë e grupit të punës për ndryshimet kushtetuese, por siguroi se bëhet fjalë për persona të besueshëm dhe me kredibilitet. Ai shprehu keqardhje për shkak të refuzimit të opozitës maqedonase që të caktoi përfaqësues në këtë grup, por u shpreh zgënjur edhe nga partitë opozitare shqiptare. Fatkeqësisht përfaqësues politike të partive opozitare maqedonase nuk kanë këtë grup punë, por ajo që unë nuk dua të besoj akoma është nëse si përfaqësues politikës opozitare shqiptare nuk e kanë gjetë të arsyeshme që të marrin pjesë në këtë grup punë dhe më vjen keq që kapitali i tyre politik do të flasë përmes gojës të Kristian Miskoskit. Ndryshimet kushtetuese për përfshirjen e pakicës bullgare në preambul kanë aktualizuar edhe zgjidhjen e statusit të gjuhës shqipe, e cila aktualisht është e përkufizuar si gjuhë të cilën e flasin mbi 20% nga numri i përgjithshëm i popullatës që jeton në vend. Ministri Lloga u shpreh se do të insistojë që kjo çështje të rregullohet në grupin aktual të punës për ndryshimet kushtetuese. Kam insistuar që jo vetëm 20%, por edhe tre propozime, në fakt tre problematika tjera që kushtetuta i ka shfaq si defekte, të zgjidhen me këtë grup pune. Njëra është 20%, sepse ne duhet futemi në logikën e numrave, atëherë kjo logikë është ofenduese për shqiptarët, derisa të tjerët në vend kërkojnë që gjuha e tyre të njihet edhe pranë Bashkimit Evropian apo institucione tjera si gjuhë maqedonase, askush nuk mund ta marrë në drejtën që gjuhës tonë të themi gjuhë shqipe. Grupi i punës është ngarkuar nga qeveria që ta përgatisë propozim nismën për nevojën e ndryshimeve kushtetuese. Qeveria është propozues i ndryshimeve kushtetuese. Pasi ndryshimet të bëhen gati, propozimi do t'i kalojë të gjitha trupat e punës në kuadër të parlamentit. Paralelisht do të mbahen edhe debate publike ku ekspertët, partitë, organizatat qytetare dhe institucionet tjera do të kenë mundësinë të shprehin qëndrimet e tyre. Procesi të vetingut nuk do t'i hyjë pa mbështetje të ndërkombëtarëve, tha kështu në Klan Debat ministri i Drejtësisë Krenar Lloga. Do të insistojë që përveç gjyqësorit dhe prokurorisë, vetingu i vërtet të ndodhë edhe në politik. Ministri i ri i Drejtësisë Krenar Lloga do të vinë në Klan Debat mbase i vetëdijshëm për besimin e ulur të qytetarëve për gjyqësorin e vend, i cili ndër vite përmendet në kontekst të bashkëpunimit me krimin dhe korrupsionin, e jo për të luftuar këto dukuri. Ministri Lloga përmendi vetingun, kurse këti procesi nuk do të hyjë pa mbështetje të ndërkombëtarëve, siç tha për të mos bartur peshën e dështimit, sikurse ndodhi në rastin e ish PSP-s, të cilën e quajti dështim që rriti dozën e zhgënjimit në vend. Pjesa më e madhe e prokurorëve gjyqësorëve kanë problemin e asaj që gjithë neve e quajmë që allo ose tefterët ose janë domethënë lidhjet që vijnë prej politikës dhe unë do të kisha insistuar edhe më tej që përveç gjyqësorit edhe prokurorisë vetingu i vërtet ndodh në politikë. Jo rastësisht, ambasadoria amerikane Angela Aguilera pas mbërritjes në Shkup, korrupsionin e quajti pikë të zezë për vendin, duke paralajmëruar ardhjën e një ekipi special amerikan, i cili në mënyrë më agresive do t'i hulumtojë funksionarët e korruptuar. Ministri Lloga ka edhe një shqetësim tjetër, të cilën e ka kuptuar nga takimi me amerikanët,
Gjykata të vendit, edhe pse të pajisura me sisteme xhirimi të seansave, asnjëherë nuk janë vënë në përdorim. Kur kam qenë i shokuar kur më kanë informuar se gjithë ky investim amerikan në tre gjykata, salla gjykatash në tre gjykata në vend nuk ka qenë përdorur as pak. Ministri Lloga në Klan Debat foli për sistemin AKMIS në gjyqësor, që sipas tij ka shumë mangësi dhe lejon manipulime nga ana e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Kjo ka bërë që sipas tij edhe shumë lëndë të vjetërsohen. Ai paralajmëroi sistem të ri që do të përfshi gjyqësorin dhe policin, bazuar në përvojën e Kosovës. Ky sistem është i manipulush. Unë këtë nuk e fsheh, ashtu siç nuk e kam fsheh edhe para qytetarëve, para edhe para institucioneve në vend. Për këtë gjë i kam informuar unë edhe ambasadat në vend, e kam informuar edhe qeverinë e Maqedonisë së Veriut dhe kam thënë që ky sistem nuk mund mbi ndërtohet. Ministrin Lloga e presin shumë sfida, ndryshimet kushtetuese, 20% rastet e montuara, vettingu, rikthimi i besimit në gjyqësor. Në Klan Debat u zotua se do të punojmë me përkushtim dhe me profesionalizëm. Zotimet e tij nuk kaluan pa reagime, madje derisa shkonte emisioni Drejt për Drejt në Klan Debat, fjalët e tij kundër albanafobisë, kërkim falja dhe premtimi se do të rregulloj çështjen, detyroi Hoxh Ahmed Kalajan që të dërgoj falënderim publik. Për trinet digjen dy veturat e zyrtarëve të burgut të Idrizovës, së fundmi në shënjestër ka qenë vetura e zëvendës drejtorit të burgut. Para dynetve u shkrumbua vetura e komandantit të burgut të Idrizovës. I kum pengu krimit, për atë edhe më shbo kjo ki dam që është shkaktu sot këto. E mbrëm u dogje dhe vetura e zëvendës drejtorit të burgut. Metoda e djegjes është e ngjashme, edhe koha kur të dy veturat janë djegur është e përafërt. E kjo si metodë për të dërguar mesazh se autorëve nuk ju bëhet vonë për policinë. Ministri i Drejtësisë Kronal Lloga ka caktuar takim për sot me Afrim Recepin, si dhe me drejtorin e drejtorisë për zbatimin e sanksioneve. Unë brëm, sapo ka ndodhur rasti, kam komunikuar direkt me Afrimin. Është person atë cilin e njoh, është person cilin kam... jam takuar edhe pasi kam ardhur në kryet ministris gjatë ditës nesme për arsye se ka qenë institucionet nuk kam punu, nuk ka qenë fest edhe nuk kam punu nesër, po ashtu do të thirë edhe Afrimin në takim, po ashtu edhe drejtorin për zbatimin e sankcioneve, por edhe pjestar nga Ministria Punve të Brendshme që ky rast të zbardhët dhe fajtorit marrë dënimin e merituar, sepse ka ndodhë në një lagjit shumë të frekuentuar, kur mund të ketë edhe gjirime, edhe pamje dhe më thënë nga kamerat e sigurisë, por edhe të shpive për edhe. Si pas informatave që posedon televizion i Klan, ditë më parë është ndezur edhe vetura një kryeshefi policor, por rasti nuk është paraqitur në polici. E të njëtë burime thonë se ka kësnimet e evidentuar nga të burgosrit dhe në punëzve policor në burgun e Idrizovës. Oda Mjekëve ka organizuar një pres konferencë për rastin e mjekut në Spitalin Klinik të Tetovës, që kishte formuar dhe postuar nga reparti i ginekologjisë. Prokurori i gjykatës së nderit të Odës së Mjekëve ka dorëzuar akuzë ndaj mjekut 43 vjeçar Valon Dervishi, për shkak të marrjes së përkohshme të licencës së punës. Ka deklaruar kryetari i Odës së Mjekëve, duke shtuar se dënimi maksimal për marrjen e licencës është 7 vjet. Komisioni Etikës pranë Odës së Mjekëve ka konstatuar se Valon Dervishi ka shkelur disa norma etike. Denesit në së odrëzhëmon në den sostanok në Komisijatë zë etiqki i pravni prashenë. U zhvillua një mbledhje jashtëzakonshme dhe pas një diskutimi të hollësishëm, komisioni vendosi të çojë çështjen në gjykatën e nderit. Kallëzimi ndaj Valon Dervishit është pranuar me propozim për heqjen e përkohshme të licencës së punës. Fatkeqësisht mjeku ka shfrytzuar pozitën e tij dhe ka shkelur të drejtat e pacientëve, duke e dëmtuar reputacionin e profesionit ton. Ajo ka shtuar se pas kadimit të afateve minimale kohore që parashihen në këtë procedurë, gjykata e nderit do të mlidhet për të miratuar vendimin final. Grifçeva ka dënuar rash për incidentin dhe siç tha, në emër të gjithë mjekëve ka kërkuar falin nga pacientët që ishin xhiruar pa leje, derisa ishin të shtrirë në repartin ginekologjik të spitalit të Tetovës.
Ndryshe në spitalet e Tovës janë publikuar rregulla të funksionimit të rjetëve sociale. Në rregullori janë shtënuara rregulla si të stilet stafi në rjetin sociale kur bëhet fjalë për punën e tyre dhe publikimin e fotografive, videove dhe përmbajtjeve nga puna e tyre në spitalin e Tetovës. Mjeku për momentin është në paraburgim 8 ditor. Bujar Osmani si funksionar s'ka të drejtë të jap mendim të tij. Vlerëson kështu avokati që përfaqëson lëvizjen ndërkombëtare të Maqedonisë për të drejtat e njerëzit në padinë kundër ministrit të jashtëm. Ai thotë se kërkojnë 10.000 euro nga Osmani nëse dëshmohet se ka bërë shpiftje ndaj shoqatës. Në gjykatën themelore Shkup është mbajtur seanca përgatitore pas padisë së lëvizjes ndërkombëtare maqedonase për të drejtat e njeriut, të cilët e akuzojnë ministrin e jashtëm Bujar Osmani për ofendime dhe shpifje. Padia siç duhet ka të bëjë për deklaratën e tetorit të vitit të kaluar për televizionin bullgar BTV, ku Osmani ka deklaruar se duhet të shihe se kush qëndron pas hapjes së klubit maqedonas në Blago Evgrad, duke përmendur këtë lëvizje si një nga financuesit e klubit maqedonas Nikola Vapcarov në Blago Evgrad të Bulgaris. Ministri e punove të jashtme ka deklaruar se ministri Osmani nuk do të paraqitet në këtë seancë për shkak se sipas tij, padia është e babas. Ministri e punove të jashtme thotë se Osmani nuk ka marrë as ftesë për këtë seancë përgatitore, ku marrin pjesë vetëm avokatët. Pritet që në seancën e radhës të zaktuar më 29 maj të ftohet ministri Osmani për të marrë në pyetje për rastin. Ministri i Drejtësisë Krenar Lloga ka komentuar edhe ndalesën për hyrje në Republikën e Maqedonisë së Veriut për Hoxhën Ahmet Kalaja nga Shqipëria. Ka premtuar se do ta zgjidh këtë çështje. Ndalesa për hyrje në Maqedoninë e Veriut të Hoxhës Ahmet Kalaja është absurde, tha ministri i Drejtësisë Krenar Lloga në emisionin Klan Debat. Sipas tij, në institucionet e shtetit e sidomos ato të sigurisë, ende ka të instaluara segmente albanofobe dhe islamofobe. Ai premtoi se do ta zgjidhin rastin e Hoxhës dhe do ta largojnë nga lista e personave me rrezik. Është absurde që një njerëz që thirr ditë me diell për paqe, mirësi edhe për dashurinë të mundet të cilësohet si ekstrem ose diçka e tillë në ose si rrezik kombëtar. Akoma edhe më keq. Domethënë nëse e shpreha edhe para se të futemi në emision, nëse ai është rrezik për Maqedoninë, atëherë ne dy jemi akoma më shumë rrezik sepse edhe unë ashtu si dhe familja ime e dëgjojmë shpesh ligjratat e Hoxhës nderuar Ahmet Kalaja, Enis Ramës, Armen Cediut, apo edhe Elvis Naçit, kështu që nëse ato janë të rrezikshëm, ne jemi akoma më të rrezikshëm se ato. Pas kësaj deklarate të ministrit, përmes rrjeteve sociale, ka reaguar edhe vet Kalaja. Krenar me krenarin, faleminderit shumë për reagimin e mbushur me ndjeshmëri gjaku shqiptari, gjë që na bën të ndjemi krenarin nderuar ministër Krenar Lloga. Me të vërtet konstatimi juaj është tepër korrekt. Këtu vjen era albanofobi dhe islamofobi. Shkruan Hoxh Ahmet Kalaja në Facebook. Ndryshe, autoritetet e Maqedonisë së Veriut ja kishin ndaluar hyrjen në vend të Hoxhës Ahmet Kalaja me arsyetimin se përbën kërcënim për rendin e kushtetues, sigurinë kombëtare, shëndetin publik apo marrëdhëniet e ndërkombëtare të Maqedonisë së Veriut. Ekspertët kërkojnë që të tërhiqen propozim ndryshimet ligjore për korridorin e 8 dhe 10D, kurse procedura parlamentare të zhvillohet me procedurë të rregullt dhe jo të shkurtuar. Ekspertët juridik kërkojnë tërheqjen e propozim ndryshimeve që kanë të bëjnë me ndërtimin e korridoreve 8 dhe 10D. Ata kërkojnë që procedurat për këto propozim ndryshime të mos jenë me procedurë të shkurtuar, por të rregullt. Misha Popovic nga Instituti për Demokraci gjatë debatit rritje e rreziqeve nga ndryshimet e shpejta për ndërtimin e korridorit 8 dhe 10D, tha se miratimi special i ligjeve paraqet në vetvete rrezik nga korrupsioni.
I toa shto se uviduva od predlushimit... Ajo që çfarë mund të shihet nga këto ndryshime është se jo vetëm që përshpejtojnë procedurat, ashtu si që thuhet në arsyetimet shumë të shkurta të ndryshimeve të propozuara, por ndryshojnë procedurat, ndryshohet karakteri i tyre dhe me atë edhe mënyra e mbrojtjes së këtyre të drejtave dhe vlerave. Me ligjin special u anashkalua edhe ligji për furnizime publike. Tani me përjashtime, në ligjet aktuale nga këto tema për të cilat fola, parashihen sërish përjashtime dhe vetë ajo është në rrezik nga korrupsioni, flet për probleme të mundshme mëtej. Ndërkohë, Danqe Petrov nga Shoqata e Arkeologëve të Maqedonisë theksoi se ndryshimet e ligjit për mbrojtje të trashëgimisë kulturore tani për tani janë tërhequr nga procedura parlamentare, por sipas tij nuk është e sigurt se ashtu do të mbetet. Përderisa nuk e marrin marrëveshjen, nuk mund ta dim sakt çfarë kurthe përmban, sa i përket ligjit për planifikim urbanistik dhe ligjit për ndërtim, të cilët parashojnë ndërtim vetëm me projekt urbanistik, është i mundshëm anashkalimi i institucioneve kompetente për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore, të cilat nuk do të kenë mbikëqyrje në zbatimin e kushteve të mbrojtjes së konservimit gjatë ndërtimit të këtij projekti infrastrukturor. Kuvendi Maqedonisë së Veriut ka votuar në lezim të partit ligje që kanë të bëjnë me këto projekte, ndërkohë ndryshimet e propozuara tani duhet të diskutohen në për komisionet am dhe më pas të kthehen në seancë plenare. Fraksioni BDI-s apo jashtë quajtur i grupi i zjarrit bëhet edhe me forum rinor. Nga ky forum, sot bën thirrje që kazinot të largohen nga vendbanimet dhe shkollat. Ne ndjehemi të shqetësuar nga lajmet që morëm se po themelohet një videolotari e re nga ana e qeverisë së Maqedonisë, me të cilën nënkuptojnë se aparatet do t'i kemi çdo kund, në vend që të kemi qendrat rinore apo qendrat për inovacion. Qeverinë e lojrave të fatit e ftojmë të vendos gishtin në kokë, se nëse nga 10.000 të rinë kanë braktisur vendin për gurbet, ky numër do të jetë shumë më i lartë fal politikave të juaja që nuk i keni fare për të rinjt, por keni politika se si të themeloni më shumë kompani për lojra të fatit, e ato t'i udhëheqin njerëzit e afërm të juaj, nga të cilët tre antarë të videolotarisë së re janë pikërisht të afërmit e ministrave të BDI-s. Vjojnë aktivitetet humanitare për muajin e Ramazanit, organizata Legis shpërndan 200 iftare mbrenda ditës. Vetura Golf u parkua në parkun e organizatës humanitare Legis. Ishte një nga shumë donatorë që në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit dhurojnë paku ushqimore për familjen në nevojë. Nga Legis thonë se brenda ditës kanë shpërndar nga 200 iftare. Donatorët nuk janë vetëm nga vendi ynë, në platformën online dhurojnë nga e gjithë diaspora. Këta donacione vijnë nga qytetarët e Maqedonisë. Janë donacionet, du me thonë, për moment janë zekjat, janë konë këta. Dhe pas këtaj, me këta donacionet, na do të mbarojnë paketa, edhe kina më inshpërnda mrena Ramazanit ose dy dytë ose një dytë para Bajramit. Do të janë paketa për Bajram. Gjandarje se ushqimeve së bashku me vullnetarët tjerë ndihmuam edhe ne. Në mesin e vullnetarëve takuam edhe nxënësën e shkollës së mesme nga Spanja, Abby Taylor. Thotë se pasioni i saj është të ndihmojë në organizata humanitare. Well, I'm passionate about international relations and refugee issues. So when I got here, sorry. Yeah, okay, keep working. I knew I wanted to participate in some kind of organization that involves those things. And through some Google searches I found Legis. So yeah. I came by. Projekti Ramadan në organizatën humanitare Legis tashmë mbush 6 vite dhe financohet kryesisht nga donatorë që dhurojnë për persona në nevojë. Para Bajramit do të shpërndahen edhe paku me ushqime dhe veshmbathje. Nga Legis thonë se me përfundimin e Ramazanit nuk do të përfundojë ky aksion humanitar. Grumbullimi i ndihmave dhe donacioneve do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Me kaq përfundojmë këtë edicion, ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafsir.